Për të patur mushkëri të pastra, mbretëresha e bimëve mjekësore përmban 240 veti ushqyese dhe kuruese. Aloe vera i ngjan një kaktus i rreth 60 cm i lartë me gjethe të trasha dhe për shkak të vetive të jashtëzakonshme kuruese njihet si mbretëresha e bimëve mjekësore. Rritet natyrshëm në zonat me klimë të ngrohtë dhe lagështi. Në botë njihen mbi 250 lloje të kësaj bime dhe 4 prej tyre kanë veti shëruese. Është e pasur me minerale dhe vitamina si A, B1, B2, B3, B6, B9, B12, C dhe E. Acidin folik, magnez, zinc, mangan, kalium dhe hekur. Prej kosh është përdoru në sëmundjet e lëkurës dhe shërimin e plagëve, për përdorim të jashtëm dhe si një laksativ. Sot përdoret si ilaç popullor për sëmundjet të ndryshme dhe probleme shëndetësore. Ka efekt anti-inflamator, antibakterial, antiviral dhe laksativ. Neutralizon acidin e ngritur të stomakut, normalizon pH-in e jashtëqitjes, përmirëson funksionin e mëlçisë, forcon muskujt e zemrës, lehtëson simptomat e astmës dhe alergjisë. Ai zvoglon dhimbjen dhe kruarjen pas pickimit të insekteve. Ndihmon tek skuqja e lëkurës, puçrat, njollat e errta në lëkurë, djegje nga dielli, lehtëson njollat e moshës në duar, rinovon lëkurën dhe përshpejton rritjen e flokëve. Gjithashtu forcon imunitetin, shkatërron viruset, bakteret, kërpudha dhe parazitët dhe ndihmon në detoksifikimin e trupit. Largon toksina nga trupi, lehtëson dispepsin, ulqerat, infeksionet e traktit urinar, reumatizmën dhe artritin. Përdoret në formën e lëngut çajit dhe në formën e kremrave të ndryshëm për aplikim.